Letërsia klasike në Radio Ngjallja. Vëllezrit Karamazov nga Fjodor Dostojevski. Fjala e avokatit mbrojtës, thika me dy presa. Sa po filloi të fliste avokati i njohur Fetukovic, në sall ra heshtja. Sytë të gjithë të pranishëmve ishin ngulur mbi ta. Ai fliste me një thjeshtësi bindëse, pa asnjë shenjë mendimadhësie, pa kurfar tendence për elokuencë apo patetizëm, duke si një njeri që fliste në një rreth të ngushtë simpatizantësh. Kishte një zë të bukur, të fuqishëm e të këndshëm, i cili përcillte dëshamirësi e sinqeritet. Megjithatë, shumë shpejt, të gjithë e kuptuan se oratori mund të kalonte në një patetizëm të vërtetë dhe të godiste zemrat me një forcë të panjohur. Ndoshta fjala e tij nuk ishte aq e rregullt sa Ipolit Kirilloviçit, por e sakt dhe pa fraza të gjata. Një gjë nuk u pëlqeu zonjave, ai e përthyente shumë shpinën, veçanërisht në fillim të fjalës, jo si për të përshëndetur auditorin, por sikur synonte të fluturonte tek dëgjuesit me gjysmën e shpinës së tij të gjatë, në mesin e së cilës dukej sikur ishte vendosur një pajisje që formonte një këndë drejt kur përkulej. Në fillim fliste disi i shpërndar, duke i rraditur faktet pa ndonjë sistem të caktuar, por në fund përftohej një etër e plotësuar mirë. Fjala e tij mund të ndahej në dy pjesë. Gjysma e parë, herë-herë e hidhur e thumbuese, përmbante kritikën dhe përgënjeshtrimin e akuzës, ndërsa në pjesën e dytë ai ndryshoi tonin dhe mënyrën e të folurit. Menjëherë kaloi në nota patetike. Dukej sikur salla këtë priste dhe u drodh nga entuziazmi. Shumë shpejt, avokati hyri në temë duke thënë se ai e zhvillonte veprimtarinë e tij në Peterburg, por shumë herë i kishte qelluar të shkonte edhe në qytetet e tjera të Rusisë për mbrojtjen e të pandehurve të ndryshëm, kur e parandjente ose ishte i bindur në pafajsinë e tyre. E njëta gjë më ndodhi dhe në këtë rast, shpjegoi ai, madje vetëm nga disa shkrime në gazetë më erdhi në mendje një rrethana e jashtëzakonshme në favor të pandehurit. Me një fjalë, mua më ngjalli interes një fakt juridik i cili përsëritet shpesh në praktikën gjyqësore, por asnjëherë kaq i plot dhe me veçori kaq karakteristike sa në çështjen që po shqyrtohet. Këtë fakt do të më duhet ta formuloj vetëm në finale, në mbyllje të fjalës sime. Megjithatë, unë do ta shpreh mendimin tim edhe në fillim, sepse kam dobësinë që të kaloj drejt në temë, pa i fshehur efektet dhe pa i kursyer përshtypjet. Mund të jetë diçka e nxituar nga ana ime, por mbi të gjitha është shprehje sinqeriteti. Ja cili është ky mendim, kjo formule imja. Një tërësi dërmuese faktesh kundër të pandehurit, por njëkohësisht asnjë provë pa kundërshtueshme. Po ti shqyrtojmë veç e veç. Më te ishur me opinionit dhe e shtypit e rreth kësaj ngjarje ma përforcoi gjithnjë e më shumë mendimin tim dhe papritur, mora nga ta afërmit edhe të pandehurit ftesën për të bërë mbrojtjen e të pandehurit. E pranova ftesën me njëherë dhe këtu u binda përfundimisht. Mora përsi për mbrojtjen e kësaj çështjeje, për të hedhur poshtë grumbull faktesh të tmerrshme në tërsi dhe për të nxjerrë në pah mangësit dhe absurditetin e çdo prove të akuzës në veçanti. Kështu filloi mbrojtësi, pastaj papritur deklaroi: Zotrinjë antart juris, unë këtu jam i ri. Përshtypjet e mia janë krejtësisht të paparagjykuara. I pandehuri, njeri i shturur, me karakter të shfrenuar, mua nuk më ka fyer ndonjëherë siç ka bërë me shumë të tjerë në këtë qytet, gjë që shpjegon dhe qëndrimin paragjykues të tyre ndaj të pandehurit. Sigurisht edhe unë e pranoj se ndjenjat morale, opinioni publik i shoqërisë së këtushme, është i indignuar me të drejtë. I pandehuri është i shfrenuar dhe i pandrejshëm. Megjithatë, në shoqërinë e këtushme, ai është kudo i mirëpritur. Madje ftohej edhe në familjen e paditësit tuaj shumë të talentuar. Në këto fjalë në sallë u dëgjuan 2-3 të qeshura, por u shuan shpejt. Të gjithë dinin se prokurori e pranonte mitjen vetëm për t'i plotësuar dëshirën së shoqes, një grua shumë e virtytshme dhe dinjitoze, por fantazuese dhe kryeneçe, se cilës i pëlqente në disa raste ta kundështonte bashkëshortin për gjëra të vogla.
Në fakt, mitja shkonte rrallë në shtëpinë e tyre. Megjithatë, unë marr guximin të pranoj, vazhdoi avokati, se edhe në një mendje të pavarur, në një karakter të drejtë, si në rastin e oponentit tim, mund të krijoj një paragjykim i gabuar kundër klientit tim fatkeq. Kjo është kaq e natyrshme. Fatkeqi i ka merituar plotësisht. Ndjenja morale e fyer, veçanërisht ajo estetike, nga një herë është e paepur. Natyrisht, prokurori elokuent, në fjalën e tij të akuzës, na paraqiti një analizë të rrept kritike të karakterit dhe të veprimeve të pandehurit. Një qendrim kritik të rrept ndaj çështjes, dhe çka është më e rëndësishme, na u paraqitën thellësi të mëdha psikologjike për të na shpjeguar thelbin e çështjes. Saqë depërtimi në këto thellësi do të ishte disi pamundur për persona sadopak paragjykues ndaj personalitetit të pandehurit. Por në raste të tilla, ka gjëra akoma më të këqija. Më fatale se sa qasja e paramenduar dhe keqdashse ndaj çështjes. Për shembull, nëse ne ndihemi të pushtuar nga një nevojë për krijimtari artistike, për të krijuar një roman, sidomos kur kemi dhunti psikologjike të pasura, të cilat na i ka dhënë Zoti. Që në Peterburg, kur po bëhesha gati për të ardhur këtu, më paralajmëruan, në fakt e dija dhe vetë, se do të kisha përballë si kundërshtar një psikolog të hollë të thellë, i cili prej kohësh kishte fituar një farë fame në botën tonë të re juridike, pikërisht fal kësaj cilësie të tij. Por psikologjia, zotrin, duke qenë një shkencë thellë, është një thikë me dy presa. Ju natyrisht do të më falni për këtë krahasim, unë nuk jam mjeshtër për gojtari. Megjithatë, unë do të marr një shembull të parin nga fjala e akuzës. I pandehuri natën, duke ikur me vrap, hipën mbi murin e kopshtit dhe godet që andej me shtypsin metalik shërbëtorin, i cili e kishte zënë për këmbë. Pastaj zbret përsëri në kopsht, dhe për 5 minuta të tëra merret me të plagosurin, duke u përpjekur të marrë vesh e ka vrar apo jo. Por pa ditësi, kurse si nuk do të besoj në drejtsinë e deponimit të pandehurit, se ai kishte zbritur tek plaku. Grigori, nga keqardhja për ta. Si mund të ekzistoj një ndjeshmëri e tillë në atë situatë? Pra, kjo është e panatyrshme. Ai ka zbritur tek ai vetëm për të siguruar nëse është gjallë apo jo, i vetmi dëshmitar i krimit të tij, dhe në këtë mënyrë ai vërtetoi pikërisht se ai e ka kryer krimin, sepse nuk mund të ketë zbritur në kopsht nisur nga ndonjë arsye apo ndjesi tjetër. Kjo është psikologjia. Le ta marrim po atë psikologji, ta përdorim për çështjen, por nga ana tjetër dhe gjithçka do të rezultojë po kaq e besueshme. Vrasësi zbret nga muri për të siguruar nëse është gjallë apo jo dëshmitari. Ndërkohë që ai sapo kishte lënë në kabinetin e babait të vrarë prej tij, sipas fjalëve të vetë akuzës, një provë kolosale në dëm të vet, zarfin e grisur mbi të cilin ishte shkruar se në të ndodheshin 3000 ruble. Po ta kishte marrë zarfin me vete, askush në botë sot ta merrte vesh se ekzistonte një zarf me para dhe se parat i kishte grabitur i pandehuri. Ky është pretendimi i vet paditësit. Pra, si që shikoni, nga një anë ishte treguar i pakujdesshëm. E humbi toruan njeriu, u trëmb dhe ja mbathi duke lënë në dysheme provën. Por, kur pas 2 minutash goditi dhe vrau një tjetër njeri, këtu neve na serviret një ndjenje pa mëshirshme llogarie. Le ta quajmë të mirëqen. Këtu qëndron edhe vlera e psikologjisë së hollë. Në disa rrethana unë tregojmë i etur për gjak dhe vigjilent, si shqipojnë Kaukazi, dhe një minut më vonë, i verbër dhe i butë si një urrith. Po nëse unë jam kaq i pamëshirshëm dhe i rafinuar, sa që pasi e kam vrar, zbres e shikoj, nëse është gjalla vdekur dëshmitari, atëherë, përse duhet të merrem vetëm 5 minuta me viktimën e re dhe të rrezikoj të kem dhe dëshmitar të tjerë? Përse duhet ta bëj me gjak shamin duke fshirë kokën e viktimës që kjo të shërbej më vonë si provë krimi? A nuk do të ishte më mirë ta qëlloja dhe njerë në kokë me shtypsin metalik për ta vrarë përfundimisht dëshmitarin tim? Dhe më në fund, unë zbres për t'u siguruar. Në është gjallë dëshmitari i krimit tim dhe aty në mes të rrugës lë një dëshmitar tjetër, shtypsin e avanit që unë e kam rrëmbyer në pranitë dy grave, të cilat më vonë do të pranojnë se shtypsi nuk a kisha marrë atyre. Dhe jo pse na rapa dashur rrugës nga udhtimi, jo,
Ne e hodhëm armën ton, ajo u gjën 12 largë vendit, ku kishte rënë Grigori. Lind pyetja, përse e bëm ne këta? Nga keqardhja për vrasjen e një njeriu, të shërbëtorit plak, dhe nga inati duke mallkuar veten e flakëm shtypsin si armën e krimit, nuk mund të ketë shpjegim tjetër. Nëse klienti im ndjen dhimbje dhe keqardhje për vrasjen e një njeriu tjetër, sigurisht ai s'mund të ketë vrarë të atin, përndryshe, ai s'do të kishte zbritur poshtë për të parë shërbëtorin plak, por do t'ia kishte mbathur me vrap. E përsëris, në vend që të merrej me të 5 minuta, ai do t'ia kishte thyer kokën përfundimisht. Ndjenja e dhimbjes dhe keqardhjes flasin për ndërgjegje të pastër. Ja pra zotrinë të juris, një anë tjetër e psikologjisë. E përdora këtu qëllimisht që t'ju tregoja se prej saj mund të nxjerrësh ç'të duash. Gjithçka varet nga ai që e përdor. Psikologjia bën që të sajojnë një roman të tërë dhe njerëzit më serioz, madje edhe pa dëshirën e tyre. E kam fjalën për keq përdorimin e psikologjisë, zotrinë të juris, për abuzimin e tepruar me të. Në këtë moment, përsëri u dëgjuan të qeshura miratuese në sallë. Nuk do të sjell këtu të gjithë fjalën e avokatit me ulësi, për të mos u zgjatur, do të zgjedh vetëm pjesët më të rëndësishme. Ndoqët, vëllezrit Karamazov nga Fjodor Dostojevski në letërsin klasike në Radio Ngjallja.